Doktor Fisar, mirë mëngjes, mirë se erdhët në studio. Mirë se gjeta. Na e cilë të bisedojmë dhe për një, për ndoshta një problem që mund ta kemi se cili, për drisa ekziston edhe në trupin tonë, do flasim për problemet më të shpeshta që i kemi në lukthin tonë, duke kaluar ashtu dhe në temat ndryshme që janë interes të shikuzve. Por dua ta nisim atë se cilat janë disa nga problemet më të zakonshme të lukthit që ankohen apo që joshin tek pacientët tuaj. Lukthi është organi i parë i cili seriozisht merret me ushqimin, sepse është një organ i cili ka me e përpunu në mënyrë të vrasht ushqimin. Për shkak të kësaj, lukthi të duhet prodhoj shumë thartirë derisa bën një përpunim të tillë të ushqimit dhe po ashtu do të kontrahohet ose do të mblidhet dhe lëshohet derisa e zbut krejtësisht ushqimin. Për shkak se është barriera e parë, ushqimi futet i papërpunuar dhe shpeshherë dhe i kontaminuar me bakterie ose faktorë tjerë kimik, të cilët nuk janë lehtë të përpunoshen. Për shkak të përdorimit të formave të ndryshme të ushqimit, qofshin ato fast foodet ose ushqimet të papërpunuara mirë, të paruajtura mirë, të pakonzervuara mirë, qoftë për shkak të përdorimit të shpesht të ilaçeve të cilët merren shpeshherë për kokdhimbje ose dhimbje organesh, të cilët jo rrallë merren në formë abuzive. Dhe i pa i përshkruar ndoshta edhe përshkrimin e mjekut ose përshkrimin e mjekut një herë dhe pastaj vazhdohet në mënyrë kontinuale marrja aty në pa e ditë sepse po i marrin. A abuzojmë me këtë pjesë? Për fat keq, kohëve të fundit unë shoh shpesh dhe shumë pacientë të cilët në mënyrë kronike abuzojnë me marrjen e ilaçeve për kokdhimbje, për dhimbje trupi, për dhimbje të ndryshme dhe për cilët ata mendojnë se e kalojnë ditën shumë lehtë nëse e marrin gjithsesi një ose dy në ditë ose 4-5 herë në javë. Për lukthin, kjo është një problem shtesë dhe problem shumë i madh. Sepse, për shkak se lukthi ka veç thartirën e vetë, dhe lukthi ka po ashtu edhe një mbrojtje për vetë vetën, një shlinë e cila e mbron ato prej dëmtimeve të vetë thartirës, marrja këtyre ilaçeve, marrja ushqimeve kalorike, marrë ushqime të pa mbrojtura, të pa ruajtura, të pa konzervuara mirë, dhe faktorëve infektive, bakterieve të ndryshme, e banë lukthin shumë vulnerabil, shumë lehtë të dëmtueshëm prej këtyre faktorëve, dhe prish barrierën. Çka ndodh pastaj? Paraqiten simptomet e përgjithshme, siç është fryrja e barkut, mundimi për vjellje, humbja e oreksit, ndjenja dhimbje së fort në epigastrës, në pjesën e parë të barkut, në pjesën e përmet të barkut, të cilat janë simptome kronike, nuk na tregojnë për shkaktarin, por na bajnë, e bajnë jetën më të vështirë, hupin konforin ditor të pacientit, dhe kështu komplikojnë shumë faktor pastaj shëndetësor. Pra këto janë disa nga problemet më të shpeshta që ju i hasni edhe tek pacientët që ju vizitojnë në spitalin Olli, po besoj që ka edhe shumë problematika dhe shumë sëmundje tjera, por le të flasim për disa nga metodat më të avancuara në trajtimin e problemeve gastroenterologjike në spitalin Olli. Atëherë, Olli është një spital me një sistem të integruar të diagnostifikimit dhe trajtimit të pacientëve. Çfarë do të thotë kjo? Që do të thotë se me pacientin ekskluzivisht nuk merret vetëm një fush ose një specialist, por integrohen edhe specialistë të tjerë, edhe kur flasim për problemet gastroenterologjike, domethënë, jo vetëm për luktin, por për krejt traktin e tretjes. Përveç se kontakti i parë është me gastroenterologun, për anamnezën, marrin informacionin të parë, diagnostifikimin bazik të disa prej elementeve bazë, si që në analizat të gjakut, ultrazoni i barkut, ku ne kuptojmë disa problematika themelore. Nëse simptomatologjia është persistente, dhe më hënë nuk tërhiqet, edhe pas trajtimeve bazike, ne kërkojmë që të bëhen disa vlerësime ma specifike, tazam, si që në vlerësimet endoskopike ose gastroskopia, cila është një metodë diagnostike, e cila përmes një gypi elastik me kamerë dhe dritë në maje, ne futemi përmes gojës, lëshohemi nga ezofagu, kapërcalli, futemi në lukth dhe në zorë dëmet gështore. Dhe eksplorojmë mukozën e lukthit, shofim a kemi ndryshime, kemi skuqe, kemi gërvishti ose erozione, kemi ulqera ose i tha që quen në popull, deri tek problemet të cilat janë të natyres materan, që janë tumoret e ndryshme. Përveç kësaj, ne po ashtu vlerësimet më të tjeme
nëse janë të nevojshmi, i bëjmë bashkë me radiologun, cila është një departament i veçantë në kuadrët e Spitalit Olive, mirë i specializuar dhe mirë i pajisur, dhe profesionalisht shumë i thirën, të cilët në japin informacion për krejt sistemin tretës me një qasje tjetër. Nëse krejt kjo nuk zidhet vetëm për mes trajtimeve konservative që përdorim ne në gastroenterologi, pastaj duhet bisedojmë edhe me kirurgun, kirurgun që quajmë, ne e quajmë kirurgun visceral, i cili merret ekskluzivisht me problemet kirurgjike, të cilat nuk mund të zgjidh vetëm gastroenterologia, por duhet edhe intervenim. Domethënë është një sistem i integruar, i cili jep përgjigje në kohë reale dhe jep një përgjigje profesionale deri tash shumë të vlefshme. Pra kryesisht ai duhet një pacient që është futet në një spital, në këtë rast spital në Liv dhe të ketë të gjithë specialistët. Bravo. Që mos të shkojë sa në tjetrin, sa në tjetrin, sepse e dim se sa mundim është dhe kur biseduat për kirurgun, atëherë ju besoj edhe i udhëzoni qoftë drejt kirurgut apo edhe të specialistët e tjerë në këtë rast ju së fundmi, pra Spitali Olli po bën dhe ngushtimin e lukthet. Si sheni ju fillimisht këtë ngushtimin e lukthet, çfar kure propozoni ju tek pacientët tuaj? Atëherë, çështja e ngushtimit të lukthit ose gastric sleeve që quhet në termat ton profesional, por edhe format e tjera të zvoglimit të lukthit, siç janë bypassit e tjerë, janë forma më radikale të trajtimit të disa problemeve të cilat sot bota moderne i ka jo të pakta, por i ka të shpesht. Pikërisht për ato që folëm më herët për përdorimin e ushqimeve shumë kalorike, për një aktivitet të ulën fizik, për një dinamik shumë të madhe gjatë ditës, e cila pastaj kërkon një kompenzim të marrjes së ushqimit ose të ngopjes, si një ma tepër një ngopje ose një qetësi psikologjike. Ne sot kemi një problem jo të vogël, i cili duket ai ta quajmë jo me terma shumë ashtu të rëndë, por që është një prej faktorëve i cili po e rrit shumë morbiditetin ose smundshmërinë e njerëzve në botë, që quhet obeziteti. Obeziteti, apo mbi pesha. Ose trasha, mbi pesha. Mbi pesha ka disa kriteret se si të caktohet. Ne masim një farë faktori që quhet IBM, ose matët raporti në mes të gjatësis trupore dhe peshës së pacientit, dhe nxjerrim një faktori cili po i kaloj limitet, atëherë neve na nxit të mendojmë se këta pacient ose këta persona kanë rrezikshmëri të vuajnë për disa problemeve siç është po e zëm sindroma metabolike, e cila përfshin hipertensionin ose tensionin lartë të gjakut, intolerancën në sheqer ose intolerancën e sheqerit, dislipidemin ose yndyrna, çrregullimi i yndyrnave në gjak, dhe këta pacient pastaj bëhen me kohën ulin shkallën e komfortit jetësor dhe rrisin shkallën e invaliditetit të ta. Prandaj, sot, për të dhënë një përgjigje e cila vjen si përgjigje ma e drejt për drejt për zgjidhjen e problemit, pasi janë shterë faktor tjerë, dietave të formës trajtimit të këti problemi me forcat e veta, të pacientët ose mendimin e dietologëve, atëherë ne, kur kapim këtë problematikë si të pasgjithshme, propozojmë formën e ashtu quajtur gastric sleeve ose të ngushtimit të lukthit ose të bypassit të lukthit, e cila konsiston në zvoglimin fiziologjik të lukthit ose mbajtjen e formës fiziologjike të lukthit. Pasi lukthi ka një formë të një kazani, ta quajmë, dhe një ene, e cila është në formë gjatësore e rritun, nuk bëhet asnjë gjë tjetër përveç se ai kazana, ajo e në shumë e rritun, bëhet një premje e saj, një zvoglim i saj, dhe mbrendësia e saj mbetet e vogël, që do të thotë kthehemi në fillesat tona të marrjes së ushqimit kur kemi pas edhe moshën, edhe peshën, edhe gjatësinë më të vogël, dhe nevojat
kanë qenë më të vogla dhe lukthi për pasoj ka marrë më pak ushqim. Po, sepse s'ka pranu më tepër. Sepse s'ka pranu dhe s'ka pas nevoj. S'ka pas nevoj. Po, ju e tregut më herët që mbi pesha përcillet edhe më shumë se mundje të tjera. Pra në këtë rast më mirë është të intervenohet, të bëhet ngushtimi i lukthit, se sa të vuajmë edhe nga shumë sëmundje për sjellse që ju paraprakisht e përmendët. Kështu thash, kur ne kushtiren mundësitë e në ditë të sotëm, për shkak të një dinamike të madhe, pacientët nuk kanë vullnet që të njekin për kohë të gjatë dieta të ndryshme, nuk i përgjigjen mirë, shpesh ato dieta kthehen në bumerang, sepse pacientët fillojnë të vujnë edhe psikologjikisht në këtë drejtim, dhe shtohen prapë shton në pesh, por primarisht ata janë kandidat për disa prej problemeve shëndetësore serioze, të cilët kanë me rrit invaliditetin të ta dhe me e rreziku jetën e tyre në të ardhmen, atëherë ne propozojmë këto forma të ashtu quajtura në popull ngushtimit të lukthit, të cilat ne i quajmë remodelim i lukthit, i cili jep rezultate të shpejta, jep rezultate të mira, të drejta, për të cilat duhet të mirëmbahen, sepse në përvojën tonë kemi shumë pacient të cilët pas gastrisleeve, i cili është realizu të këne, kanë rregulluar shumë mirë tensionin e gjakut, kanë zvogluar ose kanë normalizuar rezistencën insulinike, ose ata që quajmë rezistencë në vlerat e sheqerit, shumë gra të cilat për shkak të pamundësisë së mbetjes shtatzonë, për shkak të mbi peshës. Për shkak të mbi peshës, për shkak të këtij faktori të insulinës, i cili është rezistent. Kur kjo ka ndodhur, kur është pesha është humb, kur rezistenca është zvoglu, kur lipidet yndyrnat janë rregullu, ne kemi pas suksesit e tosë, sepse ato pastaj kanë pas një shtatzani madje normale, pa pas nevojë për ndihmën e ginekologut në aspektin mjekësor. Do të thonë, jep shumë përparësi, por gjithmonë po thamë, pasi janë shtjerë të gjitha mundësi tjera dhe pacientët nuk kanë mundësi tjetër për zgjidhjen ose parandalimin e këtyre problemeve serioze për lukth. E nëse janë veç në atë pikë që janë shtjerë të gjitha mundësi tjera, mirë që kanë opsionin edhe në spitalin All Leaves që bëhet. Po, atër që shu thash, ne e trajtojmë këtë problematikë në mënyrë pak ma komplekse dhe ma të integruar. Kërkesa jo nështë që bashkë në ekipin tonë të gastroenterologut, radiologut dhe kirurgut, i cili në fund jep zgjidhjen radikale të këtij problemi, të jetë edhe psikologu, i cili do të përgatit pacientin spari për një intervenim kirurgjik, pastaj edhe për të gjithë rrugën që do të ndjek ai pacient pas intervenimit kirurgjik, sepse do të ulet oreksi, nuk do të kemi mundësi të ushqemi ose të ngopim vetveten me dëshirat që kemi pas para intervenimit. Pesha do të filloj me ra në mënyrë rapide, për një kohë shumë të shkurt, 5-6 mujore, mund të hupim 20-30 kg, ose brenda një vitin, varësisht se sa kemi shkallën e reduktimit të lukthit të kemi përdor, e ajo ndodhë si pas një formule në bazë të peshës, metabolizmit të pacientit. Pra ndaj, pacientit duhet tjeti përgatitun. Nuk duhet ketë vetëm vullnetin, por ne e marim sërëzisht edhe përgatitin e ti emocionale edhe psikologike, për të ardhmen se si ai do të përballohet me. Do të flasim edhe disa prej këshillave që duhet t'i dim patjetër, por unë e di që gjithmonë popull ekziston edhe ajo biseda edhe kur bisedojmë qoftë me shoqërinë familjare, pak i frigohen. Sa mund të themi që mund të jetë operacion i vështirë? E dim që operacion të lehtë nuk ka. Mirë, po sa është nga ato operacionet e vështira? Atëherë, e para çdo operacion merret seriozisht. Çdo përgatitje e pacientit për operacionin i përshkruan ose i tregohen edhe mundësitë e komplikimeve që mund të ndodhin. Fatimirë është që në Olive tek ne ky ekip i cili punon dhe realizon këtë metodë e bën me ato që ne e quajmë laparoskopi. Laparoskopia do të thotë ikje prej formës së vjetër të intervenimit, nuk ka hapje barku, nuk ka domethënë formë klasike të trajtimit të kirurgjik të organëve të mbrojtshme, pa ja bëhet përmes disa shpimeve, ashtu që shiqet edhe idhza, ashtu që shiqet edhe zorra qore, apendiksi. Intervenimi është minimal invaziv nga jashtë. Pastaj mrenda, përmes kësaj metode që është më avancuar, bëhet ai ngushtimi i lukthit, reduktohet lukthi, pacienti për 3 deri në 4 ditë është i lirë që të zhvilloj aktivitetet e veta normale,
mundësitë e komplikimit janë të vogla, por siç thash, çdo operacion mbart rreziqet e veta dhe ato normalisht diskutohen deri në detale me pacientin. Pastaj vjen ajo faza e adoptimit të pacientit me gjendjen e re. Sa është vështirë të adoptohet një pacient me gjendjen e re që të mos ushqehet, mos ndoshta mos të ketë oreks që shka pas më herët. Ne gjithmonë kemi këtë se si ai do të përshtatet pas situatës së re cila vjen, sepse është një gjendje krejt e re. Por pacientët që vijnë kanë një vullnet të madh që të zgjidhin problemet e tyre jetësor ta quajmë, sepse ajo është bërë qendra e problemit jetësor në atij pacienti, dhe me nxitësi që të futen në një situatë të re, e cila jep një komoditet. Normalisht që situata e re kërkon durim dhe në adaptimin e kësaj, por shumica prej tyre janë shumë të lumtur që ma nuk mund të ushqej, ose nuk mund të marrin çdo gjë, nuk mund të hanë çdo gjë. Nga një herë ajo përcjellet me një ndjenjë e cila nuk i plotëson aspektin psikologjik, por prandaj ishte kjo që ju thash edhe më herët, ne kemi vullnet dhe dëshirë dhe gjithmonë e fusim edhe psikologun në këtë fushë, sepse na duhet ta përgatisim pacientin. Por në momentin që fillojnë me humpesh, ata janë ekstra të lumtur, sepse e shohin që rezultatet po vijnë dhe normalisht nin krejt ndryshe trupin e tij. Një ndër smundjet më të famshme, sepse edhe obeziteti dhe mbipesha është smundje tash e sa vite që fatkeqësisht po i përcjell edhe mosha të ndryshme, kështu që padyshim që është lumturia më e madhe kur e sheh që po humbesh dhe nuk po kërcnohesh nga shumë smundje që mbart mbipesha. Si i këshilloni pacientët, si e përcjellni gjendjen e tyre pas operacionit, çfarë duhet të hanë, sa duhet të hanë, a e kanë ndonjë listë se çfarë të konsumojnë dhe çfarë mos të konsumojnë? Dhe a mund të jetë rreziku që të rikthehet prapë mbipesha nëse nuk kujdeset pacienti? Atëherë, e para, ne krijojmë një listë ushqimesh dhe një orar të ushqimeve. Fillimisht, masi ka ndodhë operimi në javët e para dhe muajt e para, ushqimi duhet të jetë më i butë, ushqimi duhet të jetë më i qultë. Në të duhet të përfshihen edhe disa suplemente që i quajmë ose disa faktorë të cilët mbështesin në aspektin vitaminik, të disa prej vitaminave, mineraleve, të cilët mbështesin pacientin që të ruan freskin e organizmit, deri sa organizmi fiton sinjalet e reja të adoptimit, sepse fillon me e njohët vetë vetën si një situatë e re. Pastaj, me mujtë, kjo kalon në një situatë të ushqimit të regullt, por, ajo që ne i themi pacientit është që të ushqejë shpesh dhe nga pak, që pas ushqimit mos të shtrihet me njëherë për gjumë ose për pushim, që ushqimin shpeshherë ta përcjellë edhe me sasi ujë, deri sa fillon dhe vetë vetiu me kuptu. Nga njëherë, për shkak se memoria jonë e pacientëve ende kërkon ushqimet më kalorik ose në sasi më të madhe, nga njëherë edhe mund ta kenë ndjenjen sikur po ngopen shumë shpejt ose nihen sikur nuk janë ngij, nuk janë gopë, mjaftuar. Si kam mjaftu. Por me kohët fillon me ndryshu edhe kjo, sepse edhe lukthi vetvetiu krijon një komunikim të ri me vetdijen tonë dhe sinjalet fillojnë me u harmonizuar njëra me tjetrën dhe pastaj nuk ka më një konflikt në mes dëshirës dhe mundësisë dhe ajo fillon me ra. Mos shtimi peshës është gjithmonë një kujdes me ato që quhen dëshirat të pa frenueshme në nevojën tonë me futë ushqime dhe me kompenzu në aspektin psikologjik problemet ose rrethonat të cilat i kemi. Gjithmonë duhet të kemi një kujdes që ne lukthi është një organ i cili adoptohet në kërkesat tona dhe me kohën duhet kemi një kujdes që mos ta ngarkojmë, sepse gastric sleeve ose cila do forme reduktimit e luktit është një mundësi e artë që i epët pacientit në dorë që ajta mirë mbaj, për shkak se dera tërë nuk ka ndodhë një gjohë atilë. Por normalisht nuk duhet të abuzoj me tonë të ardhme, duhet të arruj si të tilë në një që mos të kemi mundësi të komplikimeve të ndryshme të cilët më ndodhin prapë me peshë. A mund shini pacient që ndoshta ju rikthejt pas një kohë mbi pesha, nëse nuk e mirë mbojnë? Po, janë të rallë, nuk janë të shpesht, por mas një periudhe mund të ndodhë kjo nëse ata nuk kanë mirë mbojnë
këtë dietë ose këtë dhuratë që kanë marrë prej kirurgut. Prej kirurgut. Kështu që duhet ta kenë gotaruin mirë këtë. E kur e themi dietë, sepse shpesh habitën njerëz dhe mendojnë për dietën klasike, jo, po flasin për një dietë, një rregullore që ja bën vetes kur të hoajm dhe asnjë gjë, nuk është e ndaluar me ushqim. Sa më e ndryshme të jetë ushqyshmëria është aq më e mirë, sa më e bollshme të jetë me ushqim, por duhet të kemi kujdes në sasinë e marrjes së tij. Fillimisht, kjo refuzohet nga lukthi, nga organizmi, pasi që ndodhë gastric sleeve, por në të ardhmen duhet të kemi këtë kujdes, duhet të kemi këtë vëmendje, që mos të kthehemi në situatat të cilat. Ti parandalojmë edhe shumë së mundje tjera, që mund të arrinë, po. Primarisht, mos të kthehemi tek problemet të cilat rizikojnë pastaj jetën tonë. Dhe mirë që kjo pra, si që thamë dhe më herët, ekziston ky intervenim në spitalin Olive, ku janë mbledhur specialistët, kirurgët dhe mjekët më të mirë për të bërë intervenimet tila, pa pas nevojë të marim rrugët jashtë Kosovës, jashtë shtetit. Mirë që i kemi doktorët, mjekët më të mirë, që ma gjepunaj kërkon dhe Gjermania dhe shtetet tjera, por t'i mbajmë në vendin tonë, t'i qimojmë dhe t'i shfrytëzojmë se jo. Olive e merë shumë seriozisht këtë situatë, sepse sot është një trend i kësaj gjendje dhe ne i kërkojmë që në aspektin mjekësor të jemi rigoroz në përcaktimin e faktorëve dhe kriterëve për këtë gjendje. Ne i kërkojmë që të kemi një përgjigje dhe situatë të mirë, të rregullt dhe profesionale edhe pas trajtimit, kështu që përpiqemi maksimalisht të jemi të drejtë për drejtë, të sinqertë dhe profesional me pacientë. Ju faleminderit shumë, doktor, që keni qenë në studio, me ndoaj gjitha këto këshilla, shumë të nevojshme në këtë moment për shikusit e emisionit tonë. Faleminderit juve. Kënaqësi.